Statuse fotografi të shumta për lojrat olimpike që përmbahen në Rio të Brazilit, shkruan në postohen në rrjetet sociale nga vendi i ngjarjes. Janë zyrtarët e qeverisë, si nën punës të lartë apo si të emëruar politik që i ndan emocionet e tyre me meqet që i kanë në rrjet. Por kush mund të di sakt numrin atyre që sot paguhen nga buxheti i shtetit për qendrimet e tyre në Rio? Në qeveri nuk e tregojnë as numrin e as emrin e tyre që janë pjesë e delegacionit shtetëror. Thonë se për të mësuar kjo gjë duhet kërkuar çasjen e dokumente zyrtare. Ju lutem të bëni kërkesë për çasjen e dokumente publike. Për zyren e kryeministrit do ta keni listën e zyrtarëve të cilët kanë notuar për në Rio 2016. Për zyrtarët e ministrive, ju lutem pyetjet i drejtoni në zyrat përkatëse të ministrive. Tribuna Channel e ka dërguar kërkesën dhe tash është në pritje të përgjigjes nga zyra e kryeministrit. E derisa numri i zyrtarëve që kanë notuar për në Brazil nuk është i vogël, ka nga ata që është dashur të jenë pjesë në Rio e nuk kanë pasur mundësi të jenë pjesë e ekipit. Një nga ata është trajneri i notarës Rita Zeciri. Vetë Garusia para udhëtimit për në Rio ka thënë për televizionin se është e papranueshme refuzimit trajnerit personal të saj. Mos paraqitja e trajnerit tim personal edhe në kampionat botror dhe në kampionat evropian edhe në Rio është një problem shumë i madh dhe serioz për një sportist i cili do të prezantohet në Rio, me të mohuar drejta elementare me pas trajnerin tonë. Rita Zeciri thotë se një problem i tillë kishte ndodhur dhe po ndodh në vazhdimsi. Në fakt, ka plot të tjerë që nga fusha e sportit që është dashur të jenë në delegacion e që nuk ju është mundësuar të udhëtojnë për në Rio.